ti? Tu n-ai băjat cake-ul fantastic! Da, da, ham të gjithë ne, sa mami është në diet. Ai o përdor qumshtin Amla, më të mirin, me vetëm 0.5% yndyrë. Çfarë është e mirë për ty? Është e mirë edhe për prindrit, edhe në diet. Po gjyshi që ka kolesterol. Po ai pi Amla çdo darkë. Atëherë na duhet një kek më i madh. Ambla, shija e vërtetë e qumshtit.